Përshëndetje miqtë të dashur. Ja ku po takohemi sërish bashkë në një tjetër edicion të programit fluturues të fëmijëve. Edhe kësaj radhe, ashtu si çdo herë tjetër, ne do të luajmë, mësojmë, argëtohemi pafund bashkë me materialet të cilat me dashurinë më të madhe i përgatisim për secilin prej jush. Mirë po se për çfarë sakt bëhet fjalë kësaj radhe, unë ju ftoj që të ndjekim bashkë kryetitojt. Aventurë pranverore në oborrin me lule. Të mësojmë për historinë e akullores. Punime kreative me letër. Teston njohurit në quiz dhe xhexhës. E të dashur miq, këtë edicion të programit fluturues të fëmijëve ja kemi kushtuar aventurave në pranverë. Së bashku me fëmijët e kopshtit Ardhmënia, kemi krijuar disa aktivitete shumë interesante, të cilat unë ju ftoj që të ndjekim në rubrikën në vazhdim. Mirë se erdhët në një ditë të veçantë, një ditë plot diell, plot ngjyra dhe plot aromë të freskët pranverore. Këtë herë, ne fluturuam drejt pranverës me zemrat hapur dhe me duart plot punë të bukura. Oborri ynë u mbush me jetë, gjallëri dhe shumë dashuri. Gjithçka u krijua nga duart e vogla të fëmijëve tanë të mrekullueshëm. Ishte një aventurë e mbushur me kujdes, krijimtari dhe buzëqeshje. E nisëm ditën duke mbjellë lule. Në fillim, hapëm tokën me kujdes, duke ndjerë në gishta aromën e saj të butë. Më pas, vendosëm farën, si një premtim të vogël që e bëm me shpirt. E mbuluam butë, me dashuri, si kur t'i thoshim: "Ritu, lulëzo, e na dhuro pak nga bukuria jote." Me pak ujë, pak diell dhe shumë përkujdesje, fara nisi të ndryshoj. Dita ditës, nga ajo doli një gjethe e imët, pastaj një tjetër. Dhe më pas, një lule e vërtet, që qeshte me diellin çdo mëngjes, na falte gëzim dhe na mësonte durimin e bukur të natyrës. Haris, apo më tregon se çfarë po bëjmë sot neve këtu? Po mbjellim lule. Po mbjellim lule. Ku i kemi marrë neve këto lulet? Kena marrë I kemi marrë prej shtëpive tona. Edhe kemi ardhur me aja gjarëmi. Oh, një krem bati po shihet. Po shihet një krem këto. Wow! Këta krimbat që janë këto, ndihmojnë lulet për me u rrit, për arsye se ja u largojnë gjërat e dëmshme. Çfarë po bën me atë gjën që e ke në dorë? Kam e ujit ujet. Keme ju ujit lulet. Pse duhet me ujit neve lulet? I ndihmon uji për me u rrit ato? Bravo, faleminderit. Apo më tregon se apo kënaqesh këtu te kopshti sot? Po, sot do me naqe. Jeni duke u kënaqur sot? Në shlajna po, në e fillin nonin. Çfarë keni bërë sot? Keni mbjell lule? Po, mbjell lule po. Apo më tregoj mua se çfarë ju nevojitet luleve për t'u rritur? 2 herë mbjell lule. 2 herë. Okej. A duhet me ujit lulet? Po, A duhet me pas dritë që me u rrit lulet? po, duhet. Pastaj u zhvendosëm në klasat punëtore. Në taracin me diell, shtruam pëlhurat e bardha që dukeshin si qielli i vogël i secilit fëmijë. Morëm penelat, hapëm kutit me ngjyra dhe nisëm të pikturojmë pranverën, ashtu siç e shihnim me sytë tanë. Lule shumë ngjyrshe që vallëzonin në erë, bletë që punonin pa u lodhur dhe flutura që loznin ndër degë si të ishin ngjyra që fluturonin në ajër. Na pëngjerosëm për shkollën të pëngjerosëm për me shku në klasë parë. Po, apo më tregon se në cilën stin jemi? Jemi në pranverës. Jemi në stinën e pranverës dhe koha është shumë e mirë. Po më tregoni se çfarë ngjyra keni përdorur këtu te kjo piktura që po e bëni? Unë kam përdorur kuqe. Ngjyrën e kuqe, është kjo ngjyra jote e preferuar? Pëngjerosëm. Ngjyrosni. Më tregon me çfarë rasti po ngjyrosni juve? Për pranverën. Për pranverën, apo më tregon se cilat ngjyra i ke përdorur?
kuqe. Ngjyrën e kuqe, është kjo ngjyra jote e preferuar? Kjo po më duket që qenë ka një diell. Një diell. Po kjo këtu? Bleta. Bleta. Po kjo këtu? Një zemër. Po këtë numrin 2, pse e keni bërë? Vetëm për shef, është numri jeti preferuar. Apo më tregon mua se në cilën stinje jemi? Në pranverë. Në stinën e pranverës. Kur e kemi kohën kështu të ngrohtë? Në pranverë dhe në? Çfarë je duke ngjyros ti? Po më tregon? Je duke ngjyros pranverën. E pas ke pamjen shumë bukur aty. Çfarë del në pranverë? Çka kemi në pranverë? Kemi lule. Ngjyrat nuk ishin vetëm në bojë. Ato jetonin në buzëqeshjet tona, në sytë tanë plot dritë, në duar tona që krijonin me dashuri. Në mesin e kësaj bukurie, fëmijët nisin të thurin edhe vargje. Shkruan poezi për bletet e vogla që nuk pushojnë kur, për lulet që qelin me agimin, dhe pastaj i recituan vetë, me zërin e tyre të ngrohtë, plot jetë e imagjinat. Një blet me krahët të letë, fluturoj si erat në për lule shira. Në malet të lartë për të mbledra shumë mjallë. Që do mjallin as më thua? Si që dua, mjallin e uruar dhe të ha gëzuar. Dinit për bëftas të mirë, veç asaj që dua, për tim të mirë që më banëzua kohën e vështirë. Po ti që s'pënën, më thua si jetën. Unë kur të dua vitet të në gjua, hanga mjallë juaj dhe nuk rritën uaj. Vjen ti atje vjen, pashës se s'të gjen, mjallë në mbroj dhe pic të pickaj. Shushë dhe qendra, shok juana më njëmaj, lita lullet i pickaj. Te Joana, këtë puqon, blita lullet i kodjan. Puna blita dite nat, që te Joana të është njërë. Ole dua me njërë, të më përpisu se kaminate, më piskaj në dhe mua, më përmune se një këtua. Këtë shapun të reblit, se t'i fajn e kivet, nuk e njave buzët maj, pranda blita të pickaj. Dhe kur u kthyem në klas, sollëm pranverën edhe në artin ton. Me pambuk të butë si re dhe karton me ngjyra të ndezura, ndërtuam lule të mrekullueshme. Zambak që dukeshin sikur po frymonin, lule dielli që qeshnin me dritën dhe përqafonin ngrohtësinë. Çdo fëmijë krijoi lulen e vet, ashtu siç e ndjente në zemër. Disa ishin të kuqe si gëzimi, disa të verdha si dielli, dhe disa me të gjitha ngjyrat e ylberit bashk. Çfarë materiale ke përdor për me ndërtu lulen? Gjelbërt edhe të kuqe. Ngjyrën e gjelbërt edhe të kuqe edhe e kemi ngjyros këtë fletën prej kartonit. Po. Pse po e punon këto lule? Në cilën stinje jemi neve? Pranverës. Stinën e pranverës. Çka kemi tjetër përpos luleve në pranverë? Rrit lullet. Rriten lulet, dalin edhe pemët lulezojnë, edhe bletët, insektet, apo jo? Po. Kom punu me në pambëk maru pi lules. Po, pra, me pambukën e ke përdor për me punu një lule. Çfarë lloj lule është? Ja, më tregon mua, po më duket si lule dielli diçka. Lule dielli. Lule dielli. Çfarë ngjyra ke përdor? E kom përdor të verdhë dhe gjelbërt. Dhe kështu, aventura jon pranverore mori fund, por zemrat tona mbetën të mbushura me jetë. Sikur se cili prej nesh të kishte një kopsh të vogël brenda vetës që nuk pushon kur së lulezuari. Deri herën tjetër, miqtë e mi, mbillni një buzëqeshje, ujiteni me mirësi dhe kujdesuni për të tjerat, ashtu si për një lule. Vetëm kështu do të rritë dashuria në botë. E të dashur miq, tani erdhi koha për rubrikën e Xhexhës. A mund ta qelloni përgjigjen? Jam e ëmbël, jam e bardh, nganjëherë me çokollatë, në kup, në gotë dhe në kon, kush jam unë, me shije plot. Akulloria.
tani të dashur miq, erdhi koha për rubrikën e Fundorës. Ajo vazhdon të mbetet një nga më të preferuarat tuaja. Andaj, edhe kësaj radhe, ashtu si çdo herë tjetër, ne do të mësojmë të ndërtojmë diçka shumë të lehtë dhe të lezetshme prej letrës, të cilën mund ta bëni edhe ju që na ndiqni përmes ekraneve. Se për çfarë sakt bëhet fjalë, ta ndjekim bashkë rubrikën e Fundorës. E tani të dashur miq, erdhi koha që të testoni njohuritë tuaja përmes kuizit. A mund ta gjeni përgjigjen? Çfarë ndodh nëse akullorja qëndron në diell? Bëhet akoma më e ftohtë? Fillon të bëhet e ngurtë? Shkrihet. Shkrihet. E tani miqtë e mi, për fund, ashtu si çdo herë tjetër, unë juftoj që të ndjekim bashkë fjalët më të përmendura të këtij edicioni. Pranverë. Lule. Dhe. Ujë. Pambuk. Ngjyra. Akullore. Çokollatë. E me kaq të dashur miq, po e përmbyllim edhe këtë edicion të programit Fluturues të fëmijëve, për të takuar përsëri javën e ardhshme në po të njëjtin vend dhe në po të njëjtën kohë. Kemi shumë gjëra interesante për të mësuar. Mirë po, deri të shtunën e ardhshme, mua më duhet ju përshëndes. Nga unë Edlira, mirupafshim. Tong tong.